vijojnë hetimet dhe kërkimet lidhur me zyrtar dhe ish-zyrtar të komunave të cilët janë shpalur në kërkim, kujtojmë se vetëm një ditë më parë kemi bërë publike 27 emra lidhur me këta zyrtar të komunave Vor, Kashar dhe Fark, të cilët si pas prokurisë të Tiranës janë hetuar dhe kanë rezultuar se kanë pasur mangësi lidhur me ndërtesat pa kriter, të cilat një pjesë e mirë e tyre u dëmtuan nga tërmeti i 26 nëntorit. Ajo çfarë vlen për të përmendur është Fabiol se një pjesë e mirë e zyrtarëve dhe ju zyrtarëve vijnë të jenë në kërkim, paktën nga burimet e policisë së kryeqytetit më është konfirmuar se ata nuk rezultojnë brenda territorit shqiptar dhe janë larguar në drejtim të vendeve të bashkimit evropian. Ashtu si që ka ndodhur edhe në operacionin e kryer në qytetin e Durrësit, ku shumë nga personat të cilët u shpallën në kërkim nuk ishin brenda territorit shqiptar. Tashmë paralelisht po nis edhe një hetim nga shërbimi i kontrollit të brendshëm ose shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesave në Ministrinë e Brendshme për të bërë të mundur nëse ka pasur rrjedhje të informacioneve lidhur me largimin e këtyre personave jashtë territorit të Shqipërisë. Por pavarësisht kësaj, ajo se çfarë prokuroria ka vërejtur në akt ekspertimet që tashmë po i analizon, ka të bëjë me dy shkelje të cilët i përkasin neni 248 konkretisht për falsifikim të dokumentave. Dhe nga ana tjetër, ajo çfarë vërehet është fakti se ka shumë nga objektet të cilët janë marrë në dorëzim, por që kanë pas mungesë të theksuar, Fabiol, të akte të cilat tashmë janë duke u analizuar nga ekspertët e prokurisë të Tiranës, por jo vetëm. Kështu që përveç 27 personave të ndaluar, të cilën ndodhen në ambientet e policisë të Tiranës dhe ku edhe do të mësohen të lidhur me atë se çfarë do të vendosë gjykata për caktimin e masës së sigurisë, janë edhe persona të tjerë të cilët vijojnë të kërkohen nga komisariatet 5 dhe 6, të cilat ndodhen në territoret e këtyre komisariateve, por kështu ka edhe një hetim më të gjerë lidhur me denoncimet e kryera në prokurinë e Tiranës. Kemi bërë të ditur se kanë qenë rreth 60 qytetarë ato të cilët kanë bërë kallëzime penale lidhur me objektet e dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit dhe këto hetimet e nisura në bazë të këtyre kallëzimeve ka sjell edhe lëshimin e një numri të madh të urdhrave të ndalimit nga organi i akuzës së kryeqytetit, por vetëm në këto momente që po flasim 27 për këtyre urdhër ndalimeve janë ekzekutuar dhe një pjesë e mirë e këtyre zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve të komunave Vor, Kashar dhe Farkë janë shpallur në kërkim. Duhet theksuar edhe fakti tjetër, nëse mund të përmendim, kemi të bëjmë me zyrtar dhe ish-zyrtar, konkretisht bëhet fjalë për Fatbarth Plakun, ish-kreun e komunës Farkë, Besnik Fuqia, gjithashtu ish-kreun e komunës Kashar, si dhe shefin e urbanistikës e komunës Vor për Luan Betën. Këto janë disa nga emrat e cilësuar tashmë nga prokuroria si personat e cilët janë nën hetim, po kështu lista është e gjatë me urbanist, ndërtues dhe inxhinier të cilët kanë marrë në dorëzim objektet, por në to objekte mungojnë akte të rëndësishme. Vetëm dje kemi parë dosje, një pjesë e dosjes prokurisë, Fabiol, ku ka pasur munges të theksuar përsa i përket edhe çfarë betoni është përdorur apo edhe se çfarë hekuri është përdorur gjithashtu për ndërtimin e objekteve, objektet të cilat më pas, siç e pohuam, janë dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit, por edhe nga tërmeti i 21 shtatorit. Mirë, Andi, unë të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe informacion që përcollën në studio, ndërkohë pritet për mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë me 11 personat e tjerë të shpallur në kërkim.